Kryeministri Rama ka bërë me dije se ka firmosur aktin e parë të dorëzimit të shtetit 4646 metrave katror të ndërtuar pa leje në qendër të Tiranës, shfaqja e dytë për të njëjtën kaos brenda ditës. Si mjeshtër i propagandës, Rama ja hodhi fajin e ndërtimeve pa leje sistemit të drejtësisë dhe tha se me vogëmon e rreth miratuar çdo metër katror i ndërtuar në mënyrë abuzive i kthehet shtetit si përfitim. Askush as opozitat që nuk lën akuzë pa bër, as mediat që nuk lën gjë pa thënë, as drejtësia jo që nuk la vllia apo papa fingo në periferi pa ndëshkuar, nuk i pa, nuk i tha, nuk i dëgjoi, nuk i kërkoi katët dhe metrat e ndërtuara pa leje për qëllim fitimi deri dhe në mes të Tiranës, sepse të tërë ose e kanë të ngjyrë gishtin, kush më shumë e kush më pak, kush direkt e kush indirekt në mjaltin e tullave të betonit, ose i kanë syt kaq të verbuara e veshët kaq tap nga urrëtia që i mbushgohen me shpifje, me gënjeshtra, me akuza që janë shumë të fortë me të dobtit, por shumë të dobët me të fortit, deklaroi Rama. Pra fajin e kanë të gjithë, përveç ati, lartë madhërisë Edi Rama dhe qeverisë të ti. Sa i takon deklaratës, se ato dhe qeverinë e ti nuk e blen dot askush, për gjigjen e din mirë, vetëm shqiptarët. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.